Nga dy gratë zonja me mësu kuzhinën, fillimisht nga nana jem, pastaj nga vjerra, edhe kom pas interesim për kuzhinën, e kom dash qysh herët. Që që s'ja hup mundin as nanës, as vjerrës. Kuzhinën pa e dasht, ka të mundu dikush me të mësu. Fiks, kuzhina është art, po edhe nëse e don kuzhinën, ti vetë je në kërkim të recetave, qysh me bo diçka më të mirë ose më ndryshe ose. Kështu që ti edhe e ke dasht, Edhe se sa edhe ke pas interesim mësu. Unë mendoj që vrejet ato qoftë edhe te një pjasë si e ke servu. Ndoshta vezë, kur e përgon mirë ose kur e dekoron në pjatë. E servon me shyhret. Shumë dashuri edhe me shyhret. Unë u befasova kur më the me ta mri një pjatë, mënyrën që kishe rendit ato pjatat, unë befasoj shumë, edhe kom i thonë tash ti kamermanës që me marrë një pamje të pjatave. Dhe shtresa e fundit, nuk do të t'ja hedhim ujë shumë, do të thotë, por nga pak, sa okay. të ka, me bo brumin pak të butë, me shtimin prapë edhe me dorë, që me bo sa më drejt. Edhe aq drejt se me pas marrë atë hollusën me e drejtu. S'di qa kish ndryshu.